synon edhe mandatin e tretë si kryetari komunës, vetësionë në nëmbrillën e aliancës për ardhëmërinë e Kosovës. Gjafer Gashi tani i garanë si antari iniciativës qytetare për obilicin, njismës që të hënën e pati takimin e parë, e ku të praneshë mishin 49 bashkë themelues. Zdje kem fillu kryimin e një iniciative për obilicin, e cila dhe të mjërët me trajtimin e qështjëve lokale, kjo do tjetë një stre për gjitha ta që jena për parti politike, sepse kjo nuk do të ketë orientim politik, po do të ketë orientim zhvillimor. Gashtje është i bindur se edhe kjo nismë do të ketë për krajen e njejtë, si subjekti ku kjo dhe nismetar të i qosë, bënim pjesë më parë. Ka qenë një bështetje i mirë dhe po i shofem e dhe gjitha në këmë mund të në komë bështetje nga shumë njerës. Një javë më parë, i pari i biliqet dhe dorheqen nga strukturat e alianzës për ardhëmërin e Kosovës. Kjo erdi si rezultati pak nacisë të ti për punësimin që ju premtua nga e Kryeministri Ramush Haradinaj, banorve të hadës e shqipitullës në kek, edhe nga heshtja e blerim kuqet, gjatë kohës ishte ministri e ekonomisë e ambientit. Kërë e ndërprejti konkursin, pandë një arsye, është kërkoj bordin pandë një arsye, me pastaj uh, ishte heshtë e ministrit që më thashtë kemë e ministrinë. Gashi e tha se iniciativës së ti janë bashkuar edhe 20 degët e obiliqit që po ashtu u dorhoqen nga AK.